Ray Manaj është kthyer në ditë të fundit në Shqipëri për arsye personale, duke kaluar disa ditë leje nga klubi Sivasporit. Sulmuesi shqiptar në fakt pretendet të transferohet në ndonjë klub tjetër, por kjo do të ndodhë vetëm nëse do të gjetë një marrëveshje ekonomike me palën turke. Te Sivaspori nuk kanë ndërmend të bëjnë ulje për sulmuesin, pasi vetë trajneri Bylet Uygun ka pranuar se janë refuzuar oferta të rëndësishme ekonomike. Ka 3-4 skuadra që e duan Manajin, por nëse nuk do të marrin parametrat financiar që kërkojmë nga këto skuadra, drejtuesi ta nuk do ta lejon të largohet. Manaj po bën shërbime speciale në këto ditë, ai do të kthehet përsëri te Sivaspor. Ka 3-4 skuadra, por nuk janë në nivelin e kërkesave që kemi. Ata na kanë ofruar 6 apo 7 milionë euro dhe ne nuk kemi pranuar. Gjithsesi Manaj është me leje dhe pas një jave do të mbyllë shërbimet individuale dhe do t'i bashkohet skuadrës, ka thënë trajneri Sivaspor.